Ç'kemi. Mirë se erdhe në videon time të 51, më duket se është videoja 51. Okej. Planin për video sot është se do bëja një video ku përgjigja pyetjeve të chat GPT-s. Por të thënë të drejtën, e kam lënë këtë video për ta filmuar kaq vonë sa ora tani është 7:15 e natës, edhe po vdes për bukë. Edhe mendova, okay, e di ç'ke. Sa të filmoj akoma më vonë se ka që nuk është që është e duhur. Më mirë, po sikur të ha bukë, edhe të filmoj që njëkohësisht. Kështu po ta them që tani që kjo video do ketë eating sounds, do ketë do më dëgjosh duke u mllaçitur, kështu që nëse nuk të pëlqen shurma e mllaçitjes, kjo video nuk është për ty. Para se ta filloj, nuk dua të çoj në komente ma shpive, po ha si lop, nuk e di. Pavarësisht se mua nuk më vin këto komente sepse ju jeni shpirtra njerëz. Po gjithsesi po i parapris. Dhe duke i parapritur po them nuk i dua. Besoj se dua të ndryshoj mënyrën se si. Ja, kështu është më mirë, më duket. Duket të bëja vlogut. Këtu kam një pije. Më pëlqen shumë ajo tjetër, një sekond. Okej. Këtu kam një pije. Kjo është një çaj, më duket je. E porosita liçi ti. Liçi është një frut asiatike. Asiatike lindore, po të them të drejtën nuk e di se si. Nuk e kam iden nëse po kthehet në Shqip apo është në kur isha unë në Shqipëri nuk e kisha parë ndonjëherë si frut. Edhe këtë pije, kjo në fakt supozohet të ketë ca kështu topa të vegjël, po unë nuk e pora topa të vegjël sepse nga ky vend nuk më pëlqejnë ato topa. Hahen ata. Po nuk e tapioca pearls quhen. Unë e mora pa ato, prandaj edhe kjo pipës duket gjigande, sepse është për ato. Perfekte. E mora me çaj jeshil, green tea. E them të drejtën nuk e di pse po e përkthej nga anglishtja në shqip. Por, ja ku jemi. Nga shqipja në anglisht, domethënë. Nuk di çfarë të bëj më para, e kam kompjuterin këtu për të pyetur ChatGPT-n, por kam edhe bukën këtu. Do hap një herë bukën, pastaj do bëj pyetjet e ChatGPT-s. Okej, hapa bukën. Unë kam marrë nga Pokemoto. Është Pokeball, quhet kjo që është thjesht pilaf me kjo në fakt është me pilaf me qep, me hudër dhe salmon të papër. Supozohet të jetë si sushi, po si nga sushi kështu tamam të jetë sushi, po në bowl. Nuk e di si duhet bowl, e harrova lare. Në qoftë se shetë edhe maçoku im këtu tani u frymësua nga unë që po ha. Dhe po ha dhe ai me mua. E që ndot? Po ai isha ai që po ashtu. Nuk di që të them. Okej, kështu duket ajo. Kjo po përpiqem që këtë jetë thumbnaili. Shpresoj që thumbnaili të duket mirë sepse unë e para këtë make-upin shpejt se s'kisha për make-up sot. Unë punoj nga shtëpia, kështu që edhe në kamerë, isha edhe në kamerë. Po gjithsesi, nuk e prisja të isha në kamerë sot, po mendja. Okej, e para mix. Edhe e do fus ngoj. Po t'jap. Nuk e di pse po t'jap play by play. Por okej. Do po bëj që mos ketaj shumë faco, se nuk e bëj dot. Do edhe më bëj 10 pyetje personale për të përgjigjur në një video në YouTube. Okay. Sigurisht ja dhe pyetje personale interesante që mund të përdorësh për një video në YouTube.
përshtatshme për një publik të gjerë dhe për të nxitur një lidhje më të afërt me audiencën. Pyetje që do përgjigjem edhe unë. Duhet përgjigjesh edhe ti, jo të gjithave. Si të kush të pëlqen, edhe përgjigju në koment, sepse mua më komentojnë shumë njerëz që janë shumë amerikanë, domethënë ose njerëz që flasin anglisht, por shqiptarët nuk komentojnë aq shumë sa do doja unë, kështu që të lutem komento, thuaj ndonjë që si ke qenë sot, si të potecën dita, e dëgjova nga lajmet që provimet e maturës të gjuhës së më duket se të gjuhës të huaj sapo u ban. Sot është 3 qershor, kështu që nëse je ti një nga ata maturantësit e eci, si e përballove, unë fatkeqësisht vetëm me provime që kam bërë kanë qenë të mini maturës, kur vete në klasën 9 në gjimnaz, nuk e di pse po ta shpjegoj ty se ti duhet ta dish këtë gjë përgjithësi. Edhe bëra vetëm, jam tepër sigurt që kam bërë vetëm matematik, edhe letërsi, nuk e di nëse ishte gjuha angleze apo jo, por në matematik mora 9, në letërsi mora 10. Të dyja kopjova. Ashtu ishte. Nuk kam se të bëj. Sigur jo nuk kopjova ose ndonjë gjë të kopjova sa. Dhe ish ma çoku që do të futet brenda në atë qeskën që hapa unë për të bukën. Okej. Pyetja e parë është: cila është një kujtim nga familja që nuk do ta harroj kurrë? Nuk e di pse është kaq e çuditshme. Cila është një kujtim nga familja që ti nuk do ta harroje kurrë? Është shkruar gabim gramatikisht, po nejse. Që e parë që ma vjen në mendje është 5 vjetori im. 5 vjetorin e kam bërë në, është një nga memorjet e mia të para, më duket. Po familja ishte shumë generous në atë kohë. Edhe ma bëri festën, ma bëri ditëlindjen në një lokal, po ma bëri me të dyja anët e familjes, ana mami dhe ana e babit. Edhe mbaj mend shumë mirë që ishte ishim duke ashtu duke kërcyer dhe ishim, e mbaj mend shumë mirë që njerëzit, unë isha në qendër dhe njerëzit ishin bërë kështu rreth afër meje, 5 vjeçë. Edhe nuk e di pse më është fiksuar ajo gjendje në mendje dhe nuk më pëlqen sa që mendojmë për atë 5 vjetorin, them pas kam jetuar. Era fundi që kam bërë një festë, atë kam qenë 15 vjeçë. E bëra në lokal. Fatkeqësisht unë kam lindur në mes korrikut, fund korrikut. Kështu që shumica e njerëzve nuk erdhën, se ishte shumë vap. Ja, okay, dhe nëse shikon dhëmtemi, e thua on, po ti pse s'ke dhëm? Sepse tani kam 2 implante. Edhe që do të thotë që dhëmi nuk pa ka vënë akoma në bid, në kosht, diqen të asha. Kur ta vën, do kem dhëm në shtator. Derisa të shtatori unë do jem pa dhëm, po se kam problem. Qa bërë? Pyetja e dytë është pyetje filozofike. Çfarë më fikson më shumë në jetë? Nuk e kuptoj pse. Çfarë të fikson më shumë në jetë? Të humbë të afërmit e mi, nëse i ndodh ndonjë të afërmit mi nga shëndeti, ose vallai ndonjë aksident, ndonjë gjë tillë, nuk e besoj se kjo është shumë normale për gjithë njerëzit. Nuk e di ndonjë gjë tjetër që mund të më friksojë më shumë, vallai që mund të më friksojë më shumë në jetë. Ja vetëm ajo është të humbë njerëz të afërt. Që ti ndodhi ndonjë gjë atyre, mos u sot, një sekond. Nuk e bëj 3 herë, e ja fut te kokë se dru dhe koka. Prandaj, kur s'kam dru vërtall, ja bëj kështu në kokë. Bjeri drujt, domethënë ja bëj kokës. Deri tani ka funksionuar kërgjë. Okej. Për të hadhe një lutje të diqja për sot, diqja për bukë. Okej. Cila është një gjë që njerëzit shpesh gabojnë për mua?
thoni se isha mendje madhe ose nuk e di, të drejtën nuk para mirë me çfarë mendojnë njerëzit. Mbase ajo do të jetë video interesante që të pyes që çfarë mendoni ju për mua, I don't know, your assumptions, nëse ke parë ndonjëherë, nuk e di si përkthehet assumptions në shqip. Edhe atë kompjuterin këtu e kam që mund të pyesë kompjuterin, po. Dua të kujtohem, po, një mund të kujtohem dhe më drejtën se po ha dhe bukur bëf mirë. Nëse po ha bukë dhe ti lutem më falësh për këtë fjalor se okay. Kjo shpejt i lezetme. Kur je ndjerë krenare për vetën tënde, herë fundi që jam ndjerë krenare për veten, kjo ndodhi për ti e them drejt nëse edhe sigur okay, u zgjova në kohë sot jam krenare për veten. Nuk duhet bëj ndonjë gjë shumë të madhe për të qenë krenare për veten, edhe besoj se këtë mendje do ta kesh edhe ti, nuk e pse edhe mbarova universitetin ose ndonjë gjë tillë. Por krenare kam qenë para 2 viteve, mora licencën. Licencë duhet. Si duhet për të ngar makinën. Besoj se licencën. Mora licencën për të ngar makinën. Isha 25 vjeçë. Pa mbushur 25 me 24 e gjys. Edhe kisha, nuk është se kisha me shumë frikë se sa herë që jam në timoni, nuk kam ankth ose ndonjë gjë tillë, po thjesht e kisha merak. Edhe mendoja se kur e bëra kokol në mendje që se si do ishte të mësoja makinën, si do të kisha probleme apo jo. Por të them të drejtën nuk pata asnjë probleme edhe nëse ti je në një moshë më të lartë. Se zakonisht e di që në Shqipëri merret patenta. Merret patenta në moshën 18 vjeç, këtu në Amerikë mësoj që këta e marrin 16 vjeç. Edhe unë, se si më duket që jemi ketë makinën që 16 vjeç, them drejtën, hajt më. Edhe unë e mora 24. Edhe nuk patas një lloj problemi. Do të thënë normale që duhet këtu për nëse je në Amerikë duhet mendosh që okay, leku edhe kështu dhe tëra këto gjë. Sa që nuk është falas. Por nuk e di, ajo më ka një gjë e fundit që gjë e madhe që kam bërë që kam qenë krenare për veten. Ndonjë gjë tjetër nuk e di të mbrojtën. Edhe do me të tani që mund të ngas makinën edhe çoj mamin në punë se vllajin e kam me pushime. Edhe thjesht aftësia për të çuar mamin në punë, për të lëvizur vetë ku dua, pavarësisht se them drejtën. Akoma nuk më kanë dalë ankthi tamam për të lëvizur kështu kudo që dua unë. Të vetë kudo që dua, nuk e di pse mendje. A ke ndonjë peng që ende të ndjek? Kjo pyetje është goxha filozofike. Edhe do doja të isha një nga ata njerëz që do thoja unë nuk e bëj jetën me pengje. Por të thënë drejtën, besoj se është shumë normale të kesh pengje në jetë. Edhe nuk e kuptoj njerëzit që mund të thonë që unë nuk jetoj me pengje, nuk kam pengje. Më shumë herë sa po e them këtë fjalën pengje, më duket sikur s'është fjalë reale. Pengu im është shumë personal. Edhe them të drejtën, nuk e di nëse dua të jem aq personale, por në fundit unë s'e kam idenë sa vetë ato e shikojnë këtë. Në mendjen time unë gjithmonë e postoj video që okay, 2 veta mund ta shohin.
gjë e fundit që ta gjyshit është më kujdes për nanën. Kujdesu qik për nanën, lutem. Edhe nuk i thash domethënë që kujdesu dhe ti për veten tënde, mbaj veten tënde në kujdes, diçka e tillë. Jo u fiksova, po u fokusova më shumë për tek nana. Edhe ne ikëm me familjen time, ikëm nga Shqipëria në shtator të 2015 dhe gjyshi ndroi jetë në korrik të 2016, kështu që asnjë vit më vonë. Ajo është pengu im, domethënë që pse nuk i thash që të kujdesu dhe ti për vete, nuk është se do kishte zgjidhur në një gjë, ajo të i thash nuk kujdese për vete dhe papritur ai do fillon të kujdese për vete, por pengu është peng, nuk mund të shpjegohet dot në mënyrë racionale, është thjesht gjë emocionale dhe kjo është thjesht gjë emocionale që më ka ngel peng mua. Të them të drejtën, asgjë kam intencion se kam folur në terapi për këtë gjë, apo jo, më duket se po, unë vetëm terapi të paktën një javë. Edhe kur them vete, do me dhe që e bëj online. Oke. Të hapim luk tjetër. Dhe i mikuri, po vtisja më para. Po nga që po flasin bashkë, po ja kalon për që pupë. Po të them të qëni, që këse më dhua unë që hapë si lop, ose në një tjetë. Blok. Do it. Për shaka. Nuk do atim kur. Oke, të pyetje janë goxhat mira. Pyetje 6 është: cila është ëndra më e madhe që ke ende për ta realizuar? Ajo ëndër është që e parë që më erdhi në mendje është ajo ëndër është që të vete në shkollë të lartë për juridik. Pavarësisht se në Shqipëri juridiku është që vete direkt pas universitetit, pas gjimnazit vete në juridik. Këtu në Amerikë është ndryshe, domethënë duhet të bësh 4 vjeçaren, të marrësh bachelorin, pastaj të vesh në juridik. Unë akoma nuk kam aplikuar ose në një gjë tillë sepse ashtu ndodhi jeta. Mbalova kolegjin, ndonjë pak, domethënë ndonjë, po intervistohesha për punë, gjeta punë, edhe kam ngel të punë për 3 vite tani. Është thjesht kur e mendon se i mësuar duke marrë lek, njësa si saktuar lek është, po plus që kam dhe pagesa tjera për të bërë, edhe vete kjo punë tani që okej, po ja do mësoj tani, ja do mësoj më vonë për të bërë provimin, se duhet të bësh një provim para se futesh në juridik që quhet LSAT, që është thjesht merr pikë nga 120 deri 180 pikë, edhe sa më shumë pikë të marrësh, aq më shumë bursë mund të marrësh nga shkollat. 120 pikë është 0 pikë, by the way. Okay. 120 pikë janë 0 pikë, edhe 180 pikë janë pikët maksimale, nuk e kam idem se 120 fillon nga 120, pastaj është të ndihesh më mirë për veten tënde. Edhe këto pavarësisht këto pikë edhe të ndihmojnë për të futur në kolegje akoma më të mira. E tonë ndër për një arsye të caktuar, what the fuck. Nuk e di kush po lviz. A kom shiu larta babi, po ti që babi po shikon televizor. Të jetë kom shiu lartë, kom shia. Me do të jetë kom shia, që kojo të një fantastë të prapa meja. Që se di paha, që paha, që se paha me mua, se ka leseta në bashkë. Sa gjatë, jo kam ide. Se shoto të shumë kam filmuar, sa shumë kam filmuar, me thëmë sa minuta kanë kaluar. Si e përballon stresin apo momentet e vështira në të tërë, si
është sepse unë kur ka shumë stres e stopoj veten për të paktën 5 minuta, 10 minuta diçka e tillë, ose e heq veten nga stresi që të marr frymë, sepse sa më shumë të rrin në atë mjetis që është i stresuar, aq më shumë stres do bëhem edhe nuk funksionon dot aq që pastaj më fiket truri edhe nuk punon më gjë. Kështu që në punë më ndihmon shumë kur thjesht stopoj për pak, dëgjoj ndonjë çik muzikë ose ndonjë gjë e tillë, pastaj vazhdoj punën e ndjej veten pak më të lehtësuar, por ka raste që ajo nuk mundet, kështu që ajo që bëhet që do punoj derisa të mbaroj, ashtu siç para sot që mbarova në orën 6. Edhe pas asaj do bëj ndonjë gjë për vete, o do proces ndonjë gjë për të ngrënë, ose do bëj ndonjë gjë për të ngrënë, ose do bëj ndonjë dush. Okay. Ose do bëj ndonjë dush, domethënë gjëra që do më ndihmojnë që të ndihem pak më mirë. Ose do lexoj një libër, ose do shikoj ndonjë serial që më pëlqen. Për shembull tani po shikoj The Vampire Diaries, kështu që çfarë do që mund të ndihmoj për të hequr nga ajo, nga stresi. Ose por kur është stres të tillë që okay, duhet të çosh një të afërm në spital. Ose ngele pa shtëpi. I don't know, ka dhe raste tilla ngele pa shtëpi. Në fakt unë ku jam unë tani personi që unë e kam me qera, personi që unë i jap qera në shtëpisë, vendosi të shiste shtëpinë. Kështu që nëse kam iden që nëse persona të tjerë që do e blejnë shtëpinë do duan qera gjin apo jo. Edhe ky është stres. Edhe unë jam në stres. Edhe si e menaxhoj stresin është thjesht e mbaj ditë për ditë për këtë punën e shtëpisë, thjesht eci një ditë. Take it one day at a time, që i thonë amerikanë, me tha merri një ditë për ditë, si e sot nuk je nesër, kështu që nuk mund të mendosh dot për aq gjatë, nuk kjo është gjë që fatkeqësisht nuk është në duart e mia. Kështu që thjesht duhet të pres se çfarë do jetë vendimi i personit që do i blej shtëpinë, dhe të eci që ajo, por e kam dhe në dorën time, domethënë për të bërë dhe kërkime të tjera për shtëpi të tjera, kështu që ato po bëjmë. Pastaj kur është stresi që je duke çuar në një person në spital ose në një person të sëmur, ai stres pak më shumë ndryshe, dhe unë e mbaj veten atë stres derisa personi ndihet më mirë. Ose më ndihmon, jam shumë i lidhur me familjen, kështu që ose më ndihmon në një familjar që okay, vin ata në spital, vjen unë në shtëpi, I don't know. Duhet, ai është një lloj stresi tjetër që unë e përballoj vetëm duke e stresuar veten akoma më shumë, dhe kur mbaron stresi, nuk i flas njerëzve për një javë, të mbledh veten. Do të tallesh apo mbyllem komplet në vete pas një jave, thjesht për të mbledhur ato forcat që okay, ndodhi që ndodhi, janë mirë, gjithë mirë, tamën lekve, do me thanë rëndësi ka shteti asë që tjetër, që ashtu e menaxhoj atë stres, nuk po jap këshilla, kështu që mos dëgjoj mua dhe thuash okay, do bëj siç banona, se pastaj do më shkruash mua, nuk bëj ashtu siç thash ti, si më the ti, tani jam depresion. Girl, me too. A ke ndonjë zakon që të ndihmon të jesh më produktiv ose më lumtur? A kam ndonjë zakon që më ndihmon të jem më produktiv? Në këtë mëngjes për mëngjes unë gjej muzikë që nga ora 8:30 deri në orën 9, ose që nga ora 8 deri në orën 9. Me thjesht për kufje dhe gjej muzikë më bën që të ndihem më mirë për ditën. Nuk e di tjetër ndonjë produktivitet tjetër si mund të ndihmojë. Kafe, pi kafe. Në që më duhet ndonjë energji. Yeah, I don't know. Ose ti jesh më i lumtur, një zakon që të ndihmon ti jesh më i lumtur. Është ajo që thash më parë, që mund të bësh ndonjë gjë që çat pëlqej ty, nëse do të blesh ndonjë libër, bli ndonjë libër, lezo ndonjë libër, shiko një serial që të pëlqen, ndonjë film që të pëlqen, dil për një kështu, një vrap, pavarësisht se në Shqipëri them së drejtën, ku do dilje. Atje ku isha unë nuk isha në Tiranë, dhe mendoj që vetëm Tirana ka parqe. Të paktën te qyteti në jugu kur kam qenë unë, parqet ishin vetëm për pleqt. Tani shumë ndryshe, domethënë se unë kam miku që në 2015, kështu
se të kisha ikur në Amerikë, domethënë në Shqipëri nuk do të kthehesha në ato sepse nuk e kisha jetën aq të bukur në atë kohë. Në sensin që isha një marrëdhënie shumë abuzive. Edhe shpal Amerikës që dola nga ajo marrëdhënie. Kështu që absolutisht jo asaj kohë. Ja, no, nuk kam asnjë kohë që do të theshëm. Pyetja fundit është pyetja më koto. Cili është mesazhi më i rëndësishëm që do të jepje përmes kësaj videoje? Hani buk, mblidhni mendjen dhe ecni para. Sto për shaka. Nuk kam asnjë mesazh. Këtë mesazh të I don't know. Mesazhi vetëm që do të rrini bashkë, I don't know. Dhe të më shkruash ti që të flasim, të bëjmë muhabet. Vdes për çik muhabet, nga je, qa bën, si je, ke vlla, ke motër. I don't know. Me qa merresh me punë, qa bën në Shqipëri, ku të pëlqen të blesh perimet. I don't know. Jam aq i izoluar nga Shqipëria sa tim drejt, nuk e kam idenë se çfarë ndodh. Do të thotë kam idenë vetëm mes lajmeve. Tregoj se kam ngelur. Shkuajta më bëj dhe dy pyetje të tjera. Patjetër, ja dy pyetje shtesë që mund të pasurojnë më shumë videon tënde, të pasurojnë më shumë videon tënde. Cili është personi që më ka ndikuar, që të ka ndikuar më shumë në jetë, pse më të thënë drejtën të ka ndikuar, nuk e kuptoj domethënë çfarë më thënë. Të ka ndikuar mbase ka pas më shumë influencë. Shumë në jetë, pse nuk e di, në jetë kam pasur shumë persone që më kanë ndikuar nga dajrat tek mësuesit që kam parë, që kam pasur dhe në Shqipëri edhe këtu në Amerikë. Mami, papi, vllai. Është shumë pyetje e nuk mund të përgjigjem dot me vetëm një person, mendoj të shkruaj këtu Nelson Mandela. Çfarë do t'i thoja vetes time para 5 viteve, okay, po jam 27 këtë vit, për 2 muaj, e urrej ditëlindjen time, e urrej, nuk e di pse gjithmonë vit për vit, viti i kaluar ishte viti i parë, pas 10 viteve, diçka tjetër, më shumë se 10 viteve, që e thash vetëm një herë të ditë, thash e urrej këtë ditë, nuk e thash më shumë, vetëm një herë. Kështu që po ecim në direksionin e duhur, por gjithsesi e urrej atë ditë për një arsye tjetër, më shumë për trauma. Nuk është ditë që sjell ndonjë ndjesi të bukur. Nga vajza këtu. Okay, se po thoja para 5 viteve. Para 5 viteve unë isha 22. 2020, Covidi. Filloi Covidi. Isha në në semestrin e dytë të vitit të tretë kolegj. Edhe u ktheva prapë në shtëpi. Më filloi prapë Angli keq. Jo, Angli. Do t'i thoja vetes që do bëhet më mirë. Mere shtruar. Covidi do të dhjesi jetën ty dhe mira qindrave milionave të tjerë. Dhe nuk ka për t'i kur. Jo, okay, serios. Do bëhem serios. Para 5 viteve. I don't know. Më e prit mendje se do gjesh ndonjë.
mesazh për veten time para 10 viteve. Para 10 viteve. Ai është muhabet tjetër. Para 10 viteve unë isha në Shqipëri sa do ikja nga Shqipëria. Do i thoya vetes që je më e fortë nga ç'dukesh, nga ç'mendon se je. Edhe të përballosh shumë herë më shumë gjëra nga ç'mendoje se mund të përballoje. Ndihet sikur po jam në një mesazh kështu ominous, që thon amerikanët ose thotë ominous. The big, I don't know, ominous, për këthe. Okay. Ominous në Shqip. Të ma për këthe i thua. Për këthe me Google, me qëllë për këthe me pytë më njime. Nga Shqip në anglisht. Ominous, debile nga anglisht janë në Shqip. O kurzi. What? O kurzi. Kërcënues. Okay. Ajo nuk ishte që do të thoja. Okay. Me bëj dhe një pyetje të fundit. Sigurisht t'ja pyetje fundit që për të më mbyllur bukur. Çfarë do që njerëzit kujtojnë për mua? Nuk besoj që jam akoma në atë stad të jetës që mund të mendoj që çfarë do njerëzit të mendojnë nga unë, thjesht I don't know, pasi njerëz që mund të takoj thjesht mendojnë që sa funny që jam, jam shumë komedi na po talëm. Nuk e di të mendoni thjesht kohët e bukura që kemi patur bashkë. Qëfësisht që video qëfësisht si ja kemi kaluar thjesht tash mund të mendoj nuk kam në një mendim tjetër por o karëm kam pirë qajun se me më kur pjeva qaj për e të fundit. Nuk do i bëj më pyetje ChatGPT-s se shumë pyetje filozofike. E njohim njëri tjetrin goxha. Por shpresoj ta kemi njohur njëri tjetrin goxha dhe shpresoj që ti të jetë duke shkruar në koment në këto momente. Në qoftë se jo I see you, po të shoh. Okay, këtë kaj sa më ka ngelur. Shurlova, kaj sa më ka ngelur. Doja jashtë kamerës që ta hasi dërë. Se tani po më duke vetë sikur si princeshë dhe në qoftë se mendon se unë nuk bëja si princeshë, atëherë ky është mendimi yt. Unë mendoja se hadem keq aq. Edhe kjo përfundon videon tonë sot. Ma vjen shumë mirë që e fillova këtë video në shqip, edhe po e mbaroj në shqip sepse zakonisht kur e filloj videon në anglisht, edhe e mbaroj në shqip ose filloj të flas shqip pas anglishtes, gjithmonë më çorodit mendja, nuk e di pse. Ose jam duke menduar anglisht gjithkohës, pastaj kur vete në shqip e kam pak më vështirë të vete nga shqipja në anglisht. Por e kam më tet vete nga shqipja nga anglishtja në shqip. Okay, të kundërta, domethënë e kam më të vështirë vete nga anglishtja në shqip se nga shqipja